Ky është fshati Slupkov. Njëri nga fshatrat më të veçantë në rrethin. A e dini pse është kështu? Sepse 50 vitet e fundit në këtë fshat nuk ka ndodhur asnjë vrasje, asnjë konflikt. Ky fshat ka pasur vetëm gëzim, të qeshura dhe mirësi. E fajtor për këtë është njeriu legjendar me emrin Sadik. Ju në gjatë jetëa, unë jam Sadik, shkurt më thirin Diki. Dikush më thot edhe Aga Dik. Edhe pse nuk dukem si Ag, ama kushtet i plëtsoj. Unë jam kërtishi, po këtë ma olla më thirin tishi. Ska më qef, po qashtu më thirin. Kjo Diki, lavë jem maj madhë. Qëre, unë edhe Diki kena prit dhe i sot mu martu. Po qes nga ka jetë nga faka. Për këto po thënë që s'jam u shtu një kërkujt. A që mu më karok, më syshu më karok. Edhe, na i kena pun të ndaume për shimbo. Kusun që në ranë, kjo që jone. A kusën hinë ngushtë, hinë kë. Jetojmë që tu me një shpi që nga kalonë baba. Ama e këna një jetë shumë të lumëtër. Tishi! A pesën peqën. Me një dorë që e me qëmë kështu edhe. O, Diki! Hecë pak, kërbulën bëma. Kështu është jeta jo. Një ditë prej ditësh erdhi dikush në shtëpinë tonë. Nuk e njohëm kush ishte, drejtën me thanë, menduam që mësiti. Por jo, ai nuk ishte njëri familjar e as mësit. Por ishte një njeri që kërkoj me hy brenda, një mik. He, për mikun ju e dini se çka thot kanuni. Kanuni thot, shtëpia e shqiptarit është e Zotit dhe e miku. Zoti dhe miku para shtëpis barazohen. Dera e shtëpis i hapet kujt do që jam e sy.
Miku që troket në port, duhet pritur me gjithë nderet që i takojnë miku. Miku nuk bjen në gjap dhe është i mbrojtur nga hasmë, sa ko që është me bukën e Zotit të shtëpisë. Sa hani edhe ju, hani edhe, është valde. Di mërë, më të mërë, se ti s'del. Mëme! Uj? Pulli a katuni, s'vodi se e shumë mira, së më vrasin. A më në e se kovë, lako. Mikun e përcjell jashtë deri ku të lyp me përcjell. Po që e solle shpinën, të shkosh me punën tënde, dhe kris pushka dhe vret mikun, ti nuk je i ngarkuar. Nëse ti prin mikut, çdo dëm që ai e bën ndaj dikujt, do të kërkohet prej teje. Mikut do t'i prish mos t'i ndodh gjë e keqe, dhe mos t'i bëj dikujt tjetër ndonjë dëm. Sipas kanunit, për baban, vëllain dhe kushrin, mund të falet gjaku. Por miku i vrar nuk falet. Mër mik. Edhe hajde, kur t'kesh qef, dera është qef. Kismet, kismet, pa tjetër. Po, që të pëndohën u, tha? Falderit shumë. Hajde, kur dush, na dera e shqiptarit, to dera qelte, diti. Falderit shumë. Hajde. Hajde. Për mirë. E falderit shumë. Shpije shqiptarit është e Zotit, dhe miku. Falderit që. E tash? E tash në hongër dreqi. Nuk ka mundësi tjetër. Pa tjetër duhet me nxjerr hak. Po qësh me nxjerr hak në asë push nuk e na? Pleshnarët e katundit mi kanë siguru pushkët. Thanë se miku ju ka qëllu në borë kure kanë vra. E si pas kanunit, ne duhet me marë hak. Ku dreqin qëllëja i njere qëtu? Mos fëllë ashtu për mikun. E di qka thot kanuni? E di, qësh se di, po pse bashkëtena në borë? Pse së qëllëj taj këshia në altë? Zoti e di më mirë. O vla. Po na nuk di, une për veti nuk di asë me pushk me gjujtë. Pse unë a dija? E shka pëthu me bo? E kam një ide. Vesh më së më thuj nëjë bërcolet pa lidhe. Le, pash, zoti, nuk është koha për bërcolet atani. Unë e di shka me bo. Shka pëthu me bo? Ku? Asë në shishë se rakëm. Hajtë bese, hasmi është njëri i matë, nuk është shishja. Po dhe sa unë, apo? Me më kapë ma letë mu. Hajtë bese, ty me t'kap plumbin ndalet në tullë. Po, a? Po ty me t'kap plumbin t'i thënë kocit edhe shkona pëshet që atë lisin që atje. 50 metra larkë që atje shkone ngullet. E ty me t'kap në barkë, barku në kesi jastër. Plumbin, tak, bjene fletë. Pa e di se ty me të rogë plumi, ti thënë këtë kocit. Normal, se s'ki heç tull. Hajdeve po gjujmë se. A e di se nëse e kalojmë gardhin, këthim prapa s'ka. E di. Po veç edhe mrena gardhit se në rrim. Ku këna me shku mrena? Përveç t'i oborit kërkun s'këna dal. Edhe që atasëm, hitë se di ku këna me gjitë. Kryeplaku i Katundit më tha se duhet shkojmë në Orikovë. Atje duhet t'akojmë kryeplaku në Orikovës
që ajtë në të regoj kënë duhet me vra. Shka po këqyra ndi? Pullet për këqyri. Jëmë nervëzu me ty. Ti kësha hongër bërëm sa të pulla. Ta shku me ditë kush janë, a i dhejlë për na uka, a kojshia vjeni a. E, cëtë se mendjave shte pulla tri. Bile dirë. Vla, po du me t'vet diçka. Mot i kam tash me t'vet, po nuk i ka artë rendi. E tash nuk e di a dalim gjallë prej kësaj situate, e po du me t'vet diçka. Folve, vla, ja për ty, ja për kan. Apo ki qef mu martu? Ha, mu martu? Shere, vla, kur kuj se këm kalzu që e veç ty për t'kalzaj. Edhe buda Allah ka qef mu martu. Une sa kam qef me hongër, qa që kam qef edhe mu martu. Ama një farë në fakë e ronë, kur se do, që me bu. Edhe unë shumë kam pas qef mu martu. Me kriju familje, me bo fëmi, me ju të regu atyre Barculeta. Po kur se do, a që mu kurës të paska shku, menja mu martu. Unë e sara këm pas gajle qësh me hangër ma shumë. Të më thonë qësh më ngi, me pas barkin ngit. Po kush dreqin e shujti këtë kanun? Shpija e Zotit dhe mikut. Po qëfar miku shpija është e jemja dhe pik? Vjen njëri huj, hinë shpi, të nxen derën, e vrajnë atë, e tash, duhet me nëzjerë ha. O vla, ajtë besë e si cëllë me rëskin e vetë tash. Po po me rëskin e vetë, po në shpi toa. O vla, zote e di ma mirë. Po, po e di. Në me vla, që tha ti muj me deka, po? Po du me dvejt edhe unë diçka, a munët? Si jo. Qysh mund është ma unë gjithë këtë buka dhe mu s'mu të rashti? Mu buka më shkon për zgati, e ty për zxanë. Ikbe! Hej, po du me derë dhe ujbe, vëq. Ku me derë qatë ujtë? Ajbe derë dhe qaty se nuk shek kush. Edhe me të patë ty nuk shihet sen.
kush jam ka bova ki? Qka ka bova ki? Qka ka bova ki? Ma kam vjedh pushkën, ma kam vjedh. E tash në pas ka hangër dreqi për nime. Ku ta vjodhën? Po, qysh kesh të edhe dhe uj? Ja nisa mi një dëzhurma. Edhe tuj një dëzhurma thash hajt shkoj tash shka ko. Edhe kur ja nisi për një moment me ardhë pulle. Po? Er mish pulle, edhe tu shku maserës, më rinë aty, kur shka me po, e kishin hangër pullën, veç kose ti kishin lënë. Laskut si dreqi. Tani, thash, hajtë që këta marë pushkën, kur e posh, ma kishin vjedh pushkën. Laskut si dreqi, ti nuk del një elefant e jo një po. E shka me po mërë tash pa pushkë, qështë me brëtë? Merë gurë edhe gjuj me gurë tash. Se menjën veç të pullat e mba. Po, si ti menjën veç të gratë, maj. A tham fjallë burar se kjo dhe ngellin mes nesh. Hajde, stash, merë gurë edhe. Qëndën, ku e ki? Mere qëndën. Kure la e shorën, ku e bon? Me zruni? A shkojnë? Hajde. Veç një uj ta kisha pi, tjetër s'kisha dasht. Unë e veç pull kisha unë, kur gjatë s'kisha dasht? Qashtu të imbajt mend të pulla, e umbe edhe pushkën edhe krejt. Ti nuk dalin 5 pulla e le me një pull. Po, veç një pull ta kalzaj qefin. Kur gjatë s'du tjetër sen? Po shkojmë? Jo, hej. E po, si shkojmë, nuk do të menejt shumë, se nuk e njohë mi mirë terenin. Hajtë se nuk i zonë sy kërkujt për kur gjonë. Hajtë. Edhe nuk rrimë shumë gjatë. Okej. Okay. Ju në gjatë qeta. Hajde bërëm. A, mundemi? Hajde dhe qeni në alë aty. Keni artë me pi, a me vrana i kanë? Me pi. Ma jep qatë pushë. Ullu. Ka jeni? Për mu një uj. Uj? Sa paru që aty posh në proj ke sa dush, që mas që aty qeni shkon të posh pi sa dush, mos më loth mu me hi me dalë. Tesha të them një uj edhe një gotra ki. A që ashtu ban? Juve? A keni mish? Mish? Kena zog. E pulla keni? Ja, pullat ne ka angrë qeni, nuk kena, veç zog kena. E ban në zog? Po më duket se kena hynë në gojë të ujkut. Mua dhe buka mu prej hisë për më hatë. Jo, tash duesh pa tjetër me hongër. Qysh me hongër, po mi qitaj naj henë. Ani se ti e ma i shnosh, e provon ti. Unë me provua? Po unë si ta ha, mu helë, mu unë si të bisën qona, ma. Po unë vdes me njerë në vend. Nuk e ti pse erdhëm. Po ti dojshëm, dhe ishe hajde të hajmë najse.
Po jo, unë thash vesh një gotë ujtë api. Që e u bëthë mirë? Apo vene me hongër me neve, se pas ka shumë. Nuk ka zogë, ha tjera sene. Më falë se kjo vlau jemë s'ka hynë si sende, nuk i di këto rende. Qështë kum hi, kum hi, kum hi, edhe plot vene tjera, unë kum hi. Ani u bëthë mirë, u bëthë mirë. Falem deri. E hangrëm, a ka drejtu pushkën drejt kryës tonë. Tash? E tash drejt kryës teme. Ndo këtë s'ka kush na pështon pikturit. Ku e keni marrë qëtë pushkë, mëre? Se pushkë matë mirë s'pas kam pa. Baba në kalon. E baba ku e ka marrë? Nuk e di, nuk e kemi vetë. Se dini, ha? E po qishua ka dhonë kur se keni vetë? Po baba në ka ditë tu ku në fmi. Aaaa, e kuptova. Ta shpesho pëse si e një burat pushkës ju. E po, që ju qiti puna krej, ma se si e një asë burat pushkës e asë punës. E po, që ashtu, që shena, që shkena qëllu? Ndo shta si jemi të pushkës e të punës, po... Që i din do Barsoleta, ki vlau jem? Jo, nuk di unë Barsoleta. Pa, ishtin krejt njerëzit me kesh. Jo, nuk di Barsoleta unë. Bash, po kam qep dikush me mështi me kesh. Jo, nuk di asni Barsoleta unë. Tregoj tash? Jo, nuk di asni Barsoleta unë. Nuk di, nuk... Mërët! Po ja nisi unë i mari. Ose po është ti me zorë? Jo, po ja nisi unë me qef. Me qef ja nisi unë. Nazim Shabani e kish pas martu djalin. Edhe kishin shku njerëzit me jaba për hajrë. Për hajrë Nazim Shabani e martove djalin. A ke pas gëzim mat njetë? Nazim i tha po. E kur e vetën ata? Tha kur jam martu vetë. Kura mërto? Hajde njo. Që unë edhe njo. I shku një badjavgji, edhe qështu në një dardhë këshku. Edhe të i këshu rejmet, edhe jabuni tha, pse se kalon zotim, mëri dardha sa një bostan. Ku në qatë moment, i pik një dardh, edhe i bje mund lullet balit. Veq e merë dardhën, thot, u është që është zotit që si ngon të lifar budale, se ti shkon dardha sa një bostan ma kisho kryt. I shkon një tahmaqar, edhe kish ranë lumë për me umbyt. Kalon njani edhe donë me e pështu këtë tahmaqari. Edhe i thot, ama dorën. Kalon një tjetër që e kish pas njot këtë tahmaqarin edhe i thot, mos i thuj ama dorën, sa i somsu me dhonë kur njëherë, ndash me shptu thuj, që dorën, sa i somsu me dhonë.
Qa dhe njo? Apo do pull? Apo do pull? Jo, jo, ku më hongër. Qa dhe njo? I shko njani, edhe tu i hejt zullës, edhe keshke edhe bajke me dorë. Edhe kalon aty një kalimtartë, aty të rastit, edhe e vetë, pse po kesh? Thot, po ja kalëzë një meselje vetit. Thot, mirë meselje, po pse po ban me dorë? O, po ja baj vetit e di, këto kalëzë ma një tjetër. Kaluan dy orë, Sadiki duke treguar Vasoleta, e Ramizi duke qeshur pa unda. Ai asnjëherë nuk ish qeshur aq shumë. Dhe për një moment ndryshoi gjithçka. Eu për dia meu. Po nuk ju veta pre ka jeni tu arthe, ku jeni tu shkuses, po do më u lan mamë shku për këtu. Shëra, nai na pi fshati Slupkov. Eu, larg. E, po shamë bo. E ku jeni tu shku? E kena një fshesi që do të më kry. Mërë, qërë të fërësie, më kalëzoni ku jeni të shku, më zbëjnë e gare këtu? Jo, falënderit. Bilet kisha kërku Iza. Mërë, qëfarë Iza, se s'po du mu ju nërë më shku asë kumë. Bile kisha pagujt me ju majtë këtu, hala. Valla nuk mujmë, se e kina punë tona dhe tyra tona. Mëse s'gjatni këtë punë, se nuk po ju nërë më shku asë kumë. Nëse keni nëjë punë të rëndësishme, për me ja u kry, që ku i kam njerëzit këtu, i them nëjë kujt, ja u kry, me në mbaron muhabeti. Jo, katundi na kalon këtë punë neve edhe ne duhet me kry. Morë ti burë, kur thot Rama që ta kryin këtë punë, ta kryin, edhe në ti që nuk ka punë Rama që nuk e kryin, morë burë. Është punë që ne duhet të mbarojmë. Faleminderit për ushqimin, tash është mirë të paguim dhe ikim. O, tjaran, kur ka thonë Rama jo, ka konë jo. Kur ka thonë Rama po, ka konë po. E ti tash po dhonë me maprish renin mu këtu, nuk munësh me maprish. Po nuk naqa. Unë e kam qef me nejt, po do të me shku me kry qatë punën. Mora, më kalzoni qka keni, apo ju vrasë dyve tash në vend? Po, ma mirë të regojmë se të në vrasë. O, jena na me një hasëm. Edhe katuni na ka obligu me kry qëtë vrasëja. Edhe kjo, e gara për më kesh? Jo, kjo është për një me. Ju me vrana i kana? Po jo me vra, po me mytë e me nëzirë hak. Ju me nëzirë hak. Juve ju kisha lanë veç humor me më kalëzu. E për me kryjnë e punë, me vranë e kanë, që ku i kam djemë të masë, e kryjnë qëfar punët doni. Katundin në basë të kanunit në kalonë neve me kryjnë këtë punë. Pa ani more se e marim ku fomën e qenë më katun. Katunin nuk kena nevoj me i kalëzu se ku që ka vratë njeri. Plumi a plumë. Se pasha zotin, po më doko që mi aullon juve pushkën e vrit një një tjetrin. Ski faj, na dej sot as një plumb se kina shkrip. Në kalzoni kanë jeni të shku me vra. I qoj unë njerës të mi, ju rini, bëjmë mua bet këto e bëjmë biseda. Më shtini me kesh. Faj, së pëdi be që me kalzo. Po thonë se ri, këty në anëve. Thonë se pleçnari i katundit e një. Edhe a i kamen atë regu se kënduat me vra. E qka ka bo në kënjëri? Pse jeni tu e kërku me vra? Pa i neve s'na ka bo kur gjo? E po? Taksi ratë bre, se kur pushk me dorë s'kishim pre. E po fol një more bura? Unë me vlaun jetojmë vend. Dhe një dit, ertë një mik të na. I banëm konak, e futëm shpi, hangrëm, pitëm, shëtitëm në borobar, u knaqëm, edhe pas disa orve, ai do i kemi shku. Edhe ne dolëm të gardhi, e përcolëm, sa jemi përshëndet, ka kërsit një plumb, në ka shti e hethet. E vranë mikun to. Pas taj pleçnarë dhe katundit, u mlodhen dhe thanë bas kanunit, ne duhet të marim hakë, sepse vrasja ka ndodhë brenda gardhit. Dhe tash ne, si e shef, kemi ardhë prej Slupkove, me gjetat njëri edhe me marha. Ju thatë prej Slupkove, a? Po, prej Slupkove. E, që sa ka ndodhë kjo? Këtë javë. Një javë. Qka u bo? A, je mirë. U kanadesh me ju vra dhe juve dyve.
Qa ki jo mik? Bol, mbylle, mbylle! Po. Personi që a vratë të shpia juj, e kam vra unë. Por nuk kam pas qëllim me e vra mrena shpis dikujna. Unë e kam pas nishanat njeri. E kam prit me dalë pe gardi, për tu dalë pe gardi, më ka dalë një drumë për para. Më ka zonë nishanën, e s'kam pas qare për e vra që aty ku e kam vra. A mundemi tash me shku në shpi? Na, kështu ashtu, s'kemi mujt me vra kërkan. Po prit një mërën gani deri në fund se hala kam me folë. Unë nuk e kam vra për qefat njeri. Ai njeri më ka vra mu vlajnë. Edhe unë jam betu deri sa ta marrë hakun, që kur nuk kam me qesh. Dhe edhe një qka? Qka? Edhe masi e vrava, busqeshe nuk mu këthy. Kujtova që po më kthehet. Po jo. Më gjenë keq. Por, sot, vjen dy huta në lokalin tem, edhe më bëjnë me kesh. Dy huta, që s'kishin haber ka pushka e burnia, po ja kishin haberin ka barsoletat, me i bëjnë njerëzit me kesh. Dhe, a e dini qka? Jo. Normal që nuk e din, unë kam vendos me u kursu i jetën. Amadorën. Fale ki. Fale ki. Por, për me met ju gjallë, duhet çdo ditë me mba mu me kesh. Se këtu në katonin tonë, ne mujmë ju gjithë shpi, mujmë ju gjithë dhoma, e mujmë me edhe me ju martu me gratë katonit tonë. Po kushti është që për çdo ditë me mba me kesh. A ditë që s'më bëjni me kesh, e dini qka ju pretë. Por nëse është puna vesh për me kesh, ne deri në vdekje mundu me të mbajtë kështu, ha? Dhe ja kështu Kurtishin dhe Sadikin e shpëtoi e qeshur. Por jo vetëm ato dy, por edhe shumë të tjerë. Nëse dy veta u zieshin rrugës me armë, aty vinte Sadiki dhe tregonte një barsolet dhe të gjithë qeshni. Nuk kishte ma vrasje e as du. Njerëzit filluan të qeshnin dhe haruan se çfarë është nervoz, inat dhe dhunë.